because this issue in former President Trump this year is extremely dangerous. Mendoj se Shtetet e Bashkuara po përballen me një nga krizat më të mëdha të ekzistencës së tyre, sepse Trump është I financuar në mënyrë direkte nga Kremlini dhe I mbështetur në një mënyrë që vetëm inteligjenca e Kremlinit po punon për Trump. To make ideja është ta bësh botën një vend ku Rusia dhe Kina do të jenë bashkëpunëtore në të keqe, në mënyrë që të ketë diktator në të dyja anët dhe Evropa do të jetë pjesë e kësaj marrëveshjeje, që do të thotë se Rusia do të përhapë influencën e saj në të gjithë Evropën. Kjo mund të duket e çuditshme në një moment si ky, por jam I sigur që aspiratat e Kremlinit nuk kanë kufi, sepse askush nuk pret në Evropën perëndimore që konfliktet të armatosura të ndodhin në kontinentin e vjetër, pasi është e natyrshme, duket hapur, që Rusia, që Evropa nuk është një në gjendje të vetëmbrohet pa ndihmën e Amerikës.